duke u përgatitur për këtë adresim që është edhe publik, se s'ka si të jetë ndryshe, në një moment shumë të errët që krijoi për gjithë komunitetin e bluzave të bardha ndalja në dritë e veprimtarisë kriminale të disa individëve mes jush në spitalin onkologjik, më kujtuan fjalët e njërit prej heronjve të shëndetësisë shqiptare, profesor Besim Elezit, ditën kur ishim së bashku në hapjen e spitalit ultramodern të smundjeve të brendshme. As në ëndër nuk kishim parë dot një spital me këto kushte, dhe ky spital nuk ka asgjë më pak se sa spitalet më të mirë të Evropës. Besim Elezi dhe si vëllezrit e gjeneratës ti i dhanë jetë një shëndetësie heroike në kushtet më minimale, në një spital që s'kishte më shumë se sa pastërtinë dhe mjetet e spitalet mesjetës në Francë, apo gjetë në ato pak qendra zhvilluara të Europës aso kohë. Në këtë territor ku jemi sot mungonte thuajse gjithçka nga çfarë kemi sot. Po nuk mungonte figura dhe përkushtimi i mjekut. Ndërsa sot nuk mungon thuajse asgjë nga çfarë nuk kishim dje, por fatkeqësisht jo gjithnjë figura dhe përkushtimi i mjekut janë në lartësinë e misionit që nis me betimin e Hipokratit. Dhe të mos jesh lartësinë e detyrës në shumë profesione të tjera është problem jo i vogël. Por të mos jesh lartësinë e detyrës në profesionin tuaj është më shumë se një problem i madh. Është një hall shumë i madh për njeriu kur me mjekun lidhet fati i shëndetit të tij. Por të kesh marrë diplomën dhe licencën e ushtrimit të këtij profesioni dhe ta përdorësh uniformën më simbolike dhe më delikate të shoqërisë edhe të shtetit, njësoj si maskat e grabitqarëve të bankave, për të nxjerrë para me gjakun dhe me ilaçet e të smurve, është krim, jo thjesht kundër tyre, por kundër të gjithë njerëzimit. Koha e heronjve si Besim Elezi ja ka lënë vendin një kohë tjetër, e dim këtë, e cila ashtu siç i jep këmbë shumë të shpejta fuqisë zhvillimit, i jep dhe krah të reja edhe veseve të saj, duke e bërë individin shumë më të vetëdijshëm për të drejtat, por rëndom të pandjeshëm për detyrimet. Dhe në ndërkohën që në këtë dekadë fundit qeveria ka bërë për kushtet dhe për nevojat e profesionistëve të shëndetësisë, pa asnjë diskutim, më shumë sa që është bërë në shumë dekada të mbledhura bashkë, fatkeqësisht nuk mund thuhet dot se radhët e profesionistëve të shëndetësisë janë pastruar nga zullumqarët e shëndetit. Nuk mund thuhet dot se sistemi shëndetësor është çliruar nga kthera e korrupsionit dhe që të jemi të qartë, rrjeta e merimangave të onkologjikut ishte edhe më zi se sa korrupsioni i marrjes parave për kundër shërbimit. Ishte e përsëris krim kundër të gjithë njerëzimit.
krim kundër njerëzores. Tani tri kërkosh sot heronjë si Besim Elezi apo shokët e tij të armëve të asaj kohe, kur mjekët shkonin në luftë me shpata, ndërkohë që bota kishte shpikur raketat, nuk është misioni pa mundur. Sepse po të mos ishin heronjët e kohës kur Shqipëria u përball me pandeminë, disa prej cilve ishin kolegët tuaj këtu në këtë qendër spitalore dhe vdiqën në krye detyrës, numri shqiptarëve që ndruan jetë në kthetrat e atij armikut padukshëm do të kishte qenë ku e ku më i madh. Por nëse ju kujtohet, edhe në atë kohë paniku për mbar botën, mjaftoi ekspozimi një TJ-e. Ajo infermierja që u kërkonte lek të armëve, të afërmëve të pacientëve të ngujuar në sanatorium, e cila i kishte kthyer ata njerëz që luftonin në shtrat me vdekje në pengje të një babzie kriminale, për të prekur nervin më delikat të mbarë shoqërisë dhe për të ndezur një ndjenjë revolte ndaj të gjithë komunitetit mjekëve në atë kohë. Një tigje rrëzoi për tokë. Gjithë sakrificat deri dhe sublime të dhënjes jetës në krye të detyrës të atyre që në ndërkohë nuk shkonin më asë në shpi, nuk e qënë nëna të veshura me bluzën e mjekës apo me bluzën e infermierës, por rinin të mbuluar me ato kostumet speciale për t'i bërë dyzmet pacientëve që ishin në shtratin me sjetës dhe vdekjes. Dhe nuk ka se si tjetë ndryshë në fakt, dhe nuk ka pastaj asë si të shpëtojnë dhe autoritetet shtetërore nga shigjedat e mblefit që është krejt legjitim të njerëzve të prekur aty ku së mban dot njeriu në abuzimi kriminal i disa bluzat barda të onkologjikut. E mirë kuptushme në dhimin e vetë edhe klithma për pushkatim e cila shfaqet tek tuk dhe jam i bindur që e keni vënë re dhe ju në rrjetet sociale, pavarësisht se lavdi Zotit nuk jetojmë më në kohën e pushkatimeve. Normale që në këtë dhimbje krejt njerëzore për viktimat e ati abuzimi monstruos, edhe kërkesa e përsëritur në përreshta dhe komendeve për dorëheqjen e Ministrës Shëndetësisë, të zakonshme pastaj ato akuzat dhe sajesat e bashkangjitura me to, në anë atyre që në shpirtin katran dhe në mendjen sahan, i gëzohen këtyre rasteve për atë lojën e përditshme me nervet e njerëzve që me këtë rast mund ta ngrenë në kulme të reja, duke arritur deri në atë fabrikimin kriminal të historisë së kobaltit. Ajo është kriminale, krim më vete. Të mbështetur si përdit edhe nga pompat e kanaleve të ujave të zeza mediatike. Por, që kam takon mua dhe që ka u takon të gjitha tyre që janë dhe këtu një pjesë e madhe, si pas shkallës përgjësis, dhe që kanë një rol institucional për të luajtur në mbarvajtjen e punës së shërbimit shëndetësor,
dhe në ecurinë e reformave dhe të masave për transformimin e sistemi qëndësis, është adresimi sistemik i problematikave. I problematikave të ditura që janë adresuar dhe vazhdojnë të adresohen hap pas hapi, apo i atyre problematikave befasuese si kjo e ditëve të fundit, dhe jo reagimi emocional me pushkatim imaginar apo me dorëheqje iracionale. Dhe mbi të gjitha është identifikimi brenda kuadrit të kësaj problematike i masave që do të ndikojnë në rritjen e përgjegjësisë individuale dhe të vetëdijes kolektive të bluzave të bardha në sektorin publik, ku të drejtat që ju asnjëherë nuk muroni të kërkoni, shkojnë bashkë me detyrimet, dhe ku detyrimet duhet garantohen jo vetëm nga ndërgjegja e individve, po dhe nga forcimi i vazhdueshëm i sistemit të funksionimit të sektorit. Drejtësia e bëri edhe një herë punën e vetë. Dhe kjo është e mira e vetme asaj të keqe e tronditse që dolim pa me atë shëmtinë të mëshme, gjë për cilën unë i përgëzoi prokurorët dhe u bëj thirrje gjykatësve që të mos lejojnë që relativizimin dhe banalizimin e asaj veprimtarie kriminale, siç fatkeqësisht ka ndodhur jo një herë në të kaluarën, kur gjykatës të caktuar e kanë ngrënë turpin me rryshfet dhe kanë nxjerrë të lirë edhe vrasës që duhet ishin brenda sot e gjithë ditën. Ndërsa ne duhet dhe do të vazhdojmë punën tonë, jo vetëm me masat që i paralajmëroi pak më parë Ministria e Shëndetësisë. Ndryshimet e propozuara nga grupi punës në Ministrinë e Shëndetësisë, i ngritur më një herë pasi morëm dijeni për veprimtarinë e grupit keqbërës tek onkologjiku, janë hapa të duhur në drejtimin e duhur. Historia e shefave të departamenteve dhe e drejtuesve të spitaleve që i shërbejnë edhe sistemi publik dhe kanë në pronë apo janë në punë edhe në shërbimin në sistemi privat, është një histori që e dim shumë mirë nga vjen. Vjen nga vetë historia e kalimit nga një sistem shëndetësor i centralizuar, i të shkuar në një sistem shëndetësor ku hyri në mes kapitalizmi dhe nga mungesa e çdo kapaciteti dhe çdo baze për të ndërtuar një sistem autonomie spitalore që i garanton të gjithë profesionistëve, të gjithë mjekëve profesionistë, që të mund të shpërblehen për te i tavaneve të njëjta të pagave në bazë performancës tyre. Ne do të angazhojmë shumë shpejt edhe një grup menaxherësh të huaj të strukturave spitalore publike për të asistuar nga afër drejtuesën e re të QSUT-s dhe drejtuesit e tjerë të spitaleve të kësaj qendre në mënyrë që të garantojmë sa më mirë edhe hapjen së shpejti të kapitullit të shumë pritur edhe të domosdoshëm të autonomisë spitalore që kjo qendër do duhet ta ketë dhe që kësaj qendre do duhet i japë të gjithë fleksibilitetin për t'i shpërblyer profesionistët e vet sipas meritës, jo më thjesht me ato tavanet e njëjta.
Por jam këtu sot edhe për të thënë që rëmitaria kriminale ati grupi keqbërësish, njësoj si historia e paharrueshme e Tigjes, nuk e hedh dot kurse si poshtë për pjekjen tonë të palëkundur, të pandalur, për ta shëndruar sistemin shëndetësor nga ngrehjena e rënuar ku e gjetëm dhe ku ju e përjetonit pjesa më me eksperiencë juaj, e përjetonit për ditë kur vinit këtu në një sistem shërbimesh funksionale. Përkundrazi, kjo që ndodh në këto momente na bën edhe më të vetëdijshëm për gjërat që duhen bërë akoma.